Në këtë panel të ndëruar, vetëm unë jam politikan, kështu që okay. Në faton të shikoj dhe unë shikoj komplet ndryshe të situatë. Atëherë, pak do kemi dukën vështrimet ndryshme. Po, atëherë SPAK-u si strukturë posaçme është i detyruar të japi llogari përballë parlamentit, pasi parlamenti është institucioni më i lartë në Shqipëri, ne jemi rubrikë parlamentare dhe të gjitha institucionet të cilët varen nga parlamenti duhet japin llogari. Unë mendoj që pyetja e zotit Bardhi në drejtim të kreut të SPAK-ut ishte më shumë një pyetje për të hedhur edhe pak dritë, sepse ai bëri një akuzë shumë të rëndë ndaj kryeministrit. Ai tha që nëpërmjet një personi të deleguar kryeministri ka tentuar të intimidoj apo të bëj presion ndaj SPAK-ut dhe si nuk ishte qëllimi për të ftuar kreun e SPAK-ut për të nxjerr detaje nga hetimi, por aty kreu i SPAK-ut ju tha që ekzistojnë informacione dhe këtë e tha kryetari i grupit parlamentar të forcës më të madhe opozitare, ka informacione që ju i keni marrë kërcënime drejt për drejt nga kryeministri. Dhe kjo është një përgjigje që kreu i SPAK-ut duhet ta japi sepse është një institucion i cili mban peshë shumë të rëndësishme në Shqipëri. Mos harrojmë që vetë ato zyrtar janë objekti i hetimit të kësaj strukture. Kështu që nëse kemi të bëjmë vërtet me një kërcënim, me një mesazh të dërguar nga kryeministri kundrejt titullarit të këtij institucionit, ky është një precedent shumë i rëndë dhe kreu i SPAK-ut, pa dhënë detaje dhe pa dhënë informacione që cënojnë hetimin, duhet i japi llogari nëse ka marrë kërcënime nga kryeministri, sepse në shumë dosje është parë që kryeministri është implikuar drejt për drejt në dosjen e senatorit. Dhe në gjithë akuzat dhe gjithë hetimet që është bërë, kreu i SPAK-ut nuk e ka përmendur kryeministrin me emër. Dhe kjo të bën të mendosh, a është e vërtetë që kryeministri e pas ka kërcënuar kreun e SPAK-ut? Pra, janë disa pyetje që janë drejtuar aty jo krejt pa qëllim. Pra, nuk ka qenë qëllimi që të vendoset përpara përgjegjësisë apo të detyrohet kreu i SPAK-ut të japë informacione të cilat janë të ndaluara apo nuk cënojnë rënd hetimet që SPAK-u ka në vazhdim. Por ama, nëse kreu i SPAK-u të merë kërcënime nga zyrtarë të lartë të shtetit shqiptar, sigurisht që ky është i detyruar të bëj publike dhe të tregoj masat që janë marë. E dyta, është tentuar të intimidohet nga mazhëranca SPAK-u, sepse ajo duart rokitje që ju bë fjalimit të tij për mua duhet parë si formë presioni. Sepse asnjë nga ato deputet që janë në ato parlament nuk ka për detyrë të duart rokasi një institucion i cili është në varësi ati institucioni. Pra, si mund është ti të duart rokasësh varësin apo ato i të cilën ty po të heton pa asnjë lloj arsye?